pushkor me shana dukor dhe naziri shkuen ta kondolu as jam ore me në në lëk e kje këpto se thot ajo sa dek zhe shi gjuna sa dek shenit se qofi e bërë djel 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 bërë pëse se mas marrë veshë përta e përseme e avdyle e shit në Se një të qaj komunisti ashtë janë, tonë me të këto me komunisti. Për ashtë janë e nënë se babë, se vlogë, të mutës, edhe janë të mund me të parë komunisti. Po ka të nërma të komunisti, janë konë të nërë. Ja, se po si. Po shtetë i popullore. Se janë konë shpe unë ka nëmër. E ka nëmër, me mund të ka nëmër. Donë e ka nëmër. Bra, se këta. Pra, janë, me jam vetëm si s'ko kush. Këta la janë. Atëna, në s'ki famë në mërë. Po. Dhe o pa në dhe. Në ditë gjurëni. Se, ja kam bua ta kërgjë kërgjë bëjnë nga. Rusimi, sa e përshë isha në të vishë. E më bërë da dhe këmëshë. Këra në mërë, qëra e kanë qëtë, shumë të asja kanë qëtë. A të jo për s'pimurë, nëse s'pimurë një t'ikë shumë. Ona të më asë për nëse fjetë të përë, ota e në pozorë me të në autë. Një në rëdhë në autë. E kanë pozorë. Po, tha bo bari, jatë të kamajt, e kamajt, po konë Ra muja me, kaj rogjën e që ta, 3 vjetë ja kam qina, 3 vjetë e gjysh Njërë e në shku pëllash Ska mojt kushtat e nga, si nga as turk, as ka orë, as mut, as shur, as vëllu As në qit As një thang ke majt, kjesi thang ke, a një thang ke Zma që imi në vejit, tam shak pojnë Po, dhe në karit muzeo Muzje Roma i fazi Roma Edhe nuk kanë lidhjit me fazi ruse Vete me thonë shpia fazis Fazi ruse s'kanë bon Kur nëjdrim një Vete me komit